Për këtë them që unë kam rezervat e mia për mënyrën se si është trajtuar, sepse nuk është vetëm kandidatët e opozitës ata të cilët kanë vjedhur, bler apo po e diun se çfarë vota për këto ditën e zgjedhjeve. Nga ana e kraj majorancës s'kemi asgjë. E kuptoj, po flamu çfarë. Kjo është statistika e cila më del për të thënë që unë jam i lëshuar. Çfarë pret këtë periudhë tashmë? Nëse pret diçka, flas nga Spaku apo nuk pret asgjë? Pret kalojnë në si të gjithë emrat e deputetëve të zgjedhur apo jo? Do duhet ti? Shiko, për mendimin tim, pos zgjedhor nuk e di se çfarë mund të zbulojnë për faktin që ja sekuestruan telefonat. I gjetën disa biseda telefonike të cilat kanë komunikuar për të mbledh votat, ose dilni votoni, ose shkoni merrni votat, ose hajdeni këtej për të votuar. Ka biseda telefonike ose mesazhe të tilla nga gjithë kandidatët. Mos harrem thimi, ishte edhe gjëja çesharake që policia e Lezhës nisi një hetim për shkak se ty po na marrin telefonin, do kemi mesazhe nga kandidatët tonë, dilni votoni, na mbështesni, kështu që edhe mua dhe ty të na marrin, jemi bindur që unë paktën kam 10 mesazhe shablon të kandidatëve që i kanë çuar kërkojnë mbështetjen tënde. Siç kanë ardhur ty. Ajo është ideja se çfarë ndodhi me policinë e shtetit. Referoj Gjinxhanin në Lezhë për faktin se një qytetar e kallëzoi se tha ka ardhur te shtëpia më ka kërku votën. Dhe policia e Lezhës e referoi në prokurisi material hetimor për shkak se krim zgjedhor. Tani edhe sikur të hynë gjithëve në, po themi, mënyrë se si kanë, cila është pasojë që prodhojnë pas zgjedhjeve, a do anullohet mandati i tyre në qoftë se rezulton që deputeti X tashmë i fituar, po themi Sara Milej ka fituar votat në Elbasan me kaq numër të madh votash dhe na dalin atje disa mesazhe telefonike të cilat thonë që kjo ka ndërhyr tek njerëz të ndryshëm për të fituar votat dhe a do hiqet mandati kësaj si deputete? A do hiqet mandati Arkan Ballës që ka fituar votat dhe statistikisht Partia Socialiste thotë që jemi më të votuarit, apo në Fier, rasin e Fierit ku është me shifër marramendës. Çfarë do ketë pas në qoftë se hetimi i Spakut do kryhej ose do bëhet tani pas zgjedhjeve, gjë që pas kanë vjedh. A do të ndikojë në rezultatin e zgjedhjeve? Unë mendoj që jo. Dhe çfarë do ndodh? Siç ka ndodhur historikisht në vitet e kaluara, themi, mos harrojmë në 2021, në zgjedhjet e 2021 kanë qenë 115 kallëzime. Por fundimisht 45 procedime thoshin, ka qenë edhe Spaku në atë kohë. Rezultati 3 vjet të arrestuar. Në 2021, që e dim shumë mirë si kanë qenë zgjedhjet. Në 2023, thimi, janë 240 kallëzime po në Spak. Spaku ka qenë edhe në atë kohë. 33 procedime thoshte prokuria Spakut, kemi jetuar, po jetojmë, ndjekim krime zgjedhore, etj. Çfarë është rezultati? 3 vjet. Beleri ishte më i famshëm në atë kohë dhe ku është rezultati i 240 kallëzimeve. Dhe me këtë vitin 2025 bën disa deklarata publike, kemi 123 kallëzime, 30 referime. Çfarë kemi konkretisht thimi, përveç se sekuestrim telefonash, që është bot tashmë zakon. E di çfarë më thonë personat nga Agjencia e Administrimit dhe Sekuestrimit të pronave, të cilët kanë në mbikëqyrje, po themi, sekuestrimin e këtyre telefonave. E di çfarë thonë thimi, është mbush një dhomë, 4x4 vetëm me telefonat e Spakut, të sekuestruara, të cilat tashmë i kanë mbyll. Dikur ka qenë përbatut te rruga e Dollarit, ka qenë një dyqan Shaba, aty ku i blinin gjithë skajet të cënë, shkonin e rregullonin. Tani si duket Spaku do të bëjnë një tender me bashkëpunim me Shabën që të zaventësohen në vend të skajet të cës, dikur që shiheshin t'ia çonin telefonat e Spakut, paktën të cilët janë sekuestruar dhe bllokuar aty dhe po rrin. Ti qenë ti shesin, ndoshta fitojnë disa të ardhra më shumë për të blerë dhe letrën e bardhë, të cilët të bëjnë tendra e pasere. Kështu që për atë po them thimo, çfarë po ndodh? Sekuestrim telefonash. Kaq kemi deri tani, asgjë tjetër. Okej, dhe për këtë fakt dyshoj që pasoja do të ketë diçka pozitive në rregullimin apo në fiksimin e zgjedhjeve apo në rregullimin e këtyre mandateve për të thënë që po këtu vot. Dhe ky mandat është i paligjshëm për shkak vjedhjeve. Kjo dyshoj që do të ndodh. Okej, Flamur, në 60 sekonda se janë limite, presim nga momenti vendimin e GKK-s në seancë paraprake për kalimin apo jo në gjykim të dosjes Partizani. Një koment nga ty, çfarë pret sot nga GKK? Do të them drejtën, kjo historia e GKK-s për çështjen e Sali Berishës me të tjerë, unë kam dhënë pak a shumë mendimet e mia. Ne nuk është që jemi të bindur si qytetar, që realisht ka prova për këtë histori. Ka prova sepse duke qenë se Sali Berisha ka shumë mëkate, mund të ketë shumë mëkate, jashtëzakonisht shumë për çështjet e ndryshme që ka bërë, qoftë 21 janarit, Gërdecit, etj.
Po pse, kjo ishte vendimi i qeverisë, është vepër penale për ish kryeministrin Sali Berisha? Sa i besueshëm është në opinionin publik, po themi ngritja e kësaj akuzës. Për shkak se ne të bëjmë paralelizmin e kësaj, në qoftë se Sali Berisha është proceduar për një vendim qeverie, nga ana tjetër qeveria Rama prej 12 vitesh të gjithë e dinë sa vendime janë marrë preferenciale, që nga investitorë strategjik, që nga ligje që janë pafundësisht persona dhe me precedent penal, të cilët po bëjnë resorte turistike në jug të Shqipërisë, siç është edhe rasti i atij në Shkodër, që u arrestu me grupin e bajrave. Investitor strategjik ishte edhe ai në Velipoj që po investonte. Sa ke në jug të Shqipërisë? Të gjithë janë me ligj preferencial, ke ligjin e teatrit. Pra në qoftë se e marrim me modelin e Sadit Sali Berisha, procedimin penal, të cilët për mendimin tim nuk është shumë i bindshëm për të thënë që po vërtet ka një vepër penale në këtë rast, qeveria Rama ose kryeministri Rama duhet ishte në burg, por gjithë këto vendime që ka dhënë pafundësisht, të cilat gjithë i dinë shkelur. Timi nuk ka logjik, po i kthejmë edhe një herë kësaj pjese. Kështu që nuk është edhe mund të shkojë në gjyq zoti Berisha, besoj do ta çojë në gjyq. Do vazhdoj procesin gjyqësor për disa muaj apo këto, por unë mendoj se do të fitoj të drejtën për shkak se një vendim kolegjial nuk e di që është ligjëruar edhe në parlament të procedohet penalisht për këtë fakt, më duket që nuk e di, jo i bindshëm shumë. Por mbetet për thash, për mendimin tim ka plot histori tjera që mund të kishin pasur ndjekje penale, po kjo për vendim qeverie mos